Avokati Michael Schumacher ka thënë se ish kampioni i Formula 1 nuk është në gjendje të ecë dhe pse kanë kaluar tre vite nga aksidenti i rëndë me ski që pësoj në Alpet franceze. Felix Damp foli në një gjykat Gjermane në emër të familje së Schumacher, që ka pa ditur një revist në binjë artikul ku shkruaj se 27 vjeçari mund të ecë të sërish. Damp tha se Schumacher nuk mund të ecë dhe nuk mund të qëndroje ullur as mendimin e fizioterapistëve. Në artikullin e revistës Bund, citohej një mik i Shumair i cili thoshte: "Michael është shumë i dobët, por mund të ecme ndimin e specialistëve që po e ndjekin, i bën disa hapa dhe mund të ngrejë një rëndor." Pas këtij artikulli menaxherja e ish-pilotit të Ferrarit Sabin Kem thoshte se spekulimet të tilla i japin shpresat të re shumë personave që e duan.